ξέρετε την ερωτησία στην εκτό θέμα αυτοληθήτη, ούν το ταμπέι αυτό σε προδιτσιτού. Δεν δάλλον τεκ ατογέρα τε χρήστια και σύλνη μπρίζει και σύλνη ειρήνη είναι τσάν. Και σύλνη βάζει και με γουτζίνη με σάι, αγιώ δεν και κάπου με κλινίκ και με γλούς με συμπηλάν με την κλινίκ Γκεντάρα. Πόρα αγιώ εσπισμάσε με σούν κοπετίνα ρεβίστας, εσπινή γαζετάρα με φύλ και ο πηγή πήρε σκρούζε λέτρα με τα γαζετά ρεβίστα. Πόρα τεκ ρεβίστα δε τιέρα, αγιώ στο Κοπερτίν. Είμαι τον Κάκη, πάρα στις Μάρτσα, με σούμε κοφερέντσα για το περιούς της Βέρας που αναλέγει για την Ευρωματία. Καθώς τώρα στο στούντιο, τον Ερούαν, εσύ να τσάλια, μισέ μένω στο στούντιο. Μισέ ρεγίδα, κανάει στη σώμα. Κανάει στη σώμα, σε ψε, ναι, ναι, να δούμε μια δίτσου ξού. Ελάξει, μια δίτσου αρώμε, σε τι αρώμε ρενταξίσεις. Καλημδέτσο. Και καλούα νιβέρ, ιντερεσάντα, νιβέρ με λίζε, νιβέρ με ξού. Në konferenca. Qëfar kanë qënë të konferenca? Atëherë, përgjithsisht periudha e verës është një periudhë e cila fokusohesh më tepër tek puna, ndërsa periudha e shtatorit, kur fillon mund të nisi si një stad i ri për të gjithë, sikurse edhe për punonjësit shtetëror, ashtu edhe për neqen privat, dhe këtu fillojnë të gjitha aktivitetet, pra tani sapo kam hyrë në periudhën time më të vrullshme, sepse duhet të koordinoj punën bashkë me konferencat. Atëherë konferencat organizohen në shtete të ndryshme dhe brenda Shqipërisë gjithashtu, kryesisht në Tiranë. Na shërbejmë për të afirmuar dhe më tej për të qenë gjithmonë pranë të rres. Pranë të rres gjithmonë mjekësor. Po, po, sigurisht në fushën e stomatologjisë. Në fushën e stomatologjisë. Si kategorizohen stomatologjinë në Shqipëri timit? Stat ka e që? Atëherë, në qoftë se flas për brezin e ri, mund të them që për momentin stomatologjia është në kulmin e saj, është në pikën më të lartë që nuk ka qenë asnjëherë në Shqipëri. Kjo ndodh për shkak se ka një brez të ri të cilët kanë pasur mundësinë, ndryshe nga brezi që është më i vjetër, të kenë kontakte me konferencat të ndryshme që zhvillohen anëmban botës, dhe për këtë kanë sjellë risi në Shqipëri. Dhe me thënë, kemi të gjitha mundësit, kemi aparaturat të njëta si kur se janë në vëndët të ndryshme të Europës dhe të botë gjithashtu. Gjithashtu kemi dhe teknikat e reja. Dhe këtë gjë, gjitha kjo është shërben në të mirë të pacientëve tanë. Dhe me thënë, është në lullëtimin e saj. Po të shikosh, gjithë dy muajt e verës janë plot me emigrantë cilët zbukurojnë në Shqipëri dhe shkojnë e punojnë një jashtë. Pse ndodhë kjo, si mështë? Për dy arsye. Së pari është faktori ekonomik, duke qenë se dihet më që janë njerëz zakonisht të shtrenjtë, është një nga profesionet më të paguara në botë, profesionet stomatologët, dhe së dyti, emigrantët janë ndërgjegjësuar, duke qenë se mund të kenë provuar klinika në vendet ku ata jetojnë kudo, dhe kur kthehen në Shqipëri, shohin, mund të themi që shohin një luks akoma dhe më të lartë se çfarë shohin në klinika të tjera. Të paktën, unë vëroj tek pacientët të cilët shprehen që klinika është në standarde shumë të larta. Dhe gjithashtu ofrohet shërbim tepër i kualifikuar. Dhe këtu janë dy faktore, pra është faktori ekonomik edhe cilësia e shërbimit. Cilësia e shërbimit. Gjithë kjo plejadë e mjekëve të rinj është produkti konferenceve, produkti shkollës shqiptare, apo është e gështetuar edhe me shkollë e shtetit? Është një gështetimi të gjithave së bashku, ka të bëjë është individuale gjithësësi, sepse të gjithë të rinjt nuk mund të përfshin të gjithë të rinjt që janë të afirmuar dhe që din të punojnë mirë. Kjo varet dhe nga ambicia personale që ka të gjithë se cili, por në këto ditë ka mundësi të ndryshme për atë që dëshiron të afirmohet duke bërë një shkollë, duke studiuar, duke shënë se edhe në Shqipëri shkolla tani flasim edhe për shkollat private, të cilat kanë të bëjnë me degë të mirëfillt, ose që mund tjetë dhe stomatologjia janë më të përgatitura se mund të ketë qenë një shkollë më përpara. Kështu që të gjitha angazhohen së bashku për të cilë një produkt final më të mirë, që mund të shërbej vendit të tij dhe popullit. Ju konkuron botoksi i buzëve apo mirëmbajtja e dhëmbëve është një domosdoshmëri? Mendoj pikë së pari, firmat në Shqipëri janë më tej për të fokusuar tek aparenca, tek ajo çfarë të shohin të tjerë dhe jo tek shëndeti i tyre. Kështu që mendoj më tej për investojnë tek aparenca, që do thotë tek botoksi, se sa tek mirëmbajtja e shëndetshme. Mund të themi që edhe kjo hyn tek pjesa e bukurisë. Nga statistikat që janë bërë, pika kryesore është floku, që është primare që bie në sy tek një takim me një femër dhe dyta është buzëqeshja. Ju përgjigjeni shumë
Gjendëzuse të gazetës së intervista, apo të revistave tjera, super shëndeti, apo atyre, që kanë lidhje me shqetësime dhe probleme të zëmë edhe me këto. Qa ngrejnë këta njësë në letët e tyre, ose në shqetësime dhe tyre? Pak a shumë ngrejnë tematikat të ndryshme në bas të shqetësimeve që ata kanë, dhe më tepër shohë që janë gabime që kanë bërë disa mjekë. Më vjen keq dhe më thanë që kanë ndodhur kështu, por zakonisht ndodhë gabime që janë bërë nga mjekë të tjerë dhe ata kërkojnë një zgjidhje nga ndoshta nga një mjekë tjerë. Çfarë gabime bëjnë mjekët stomatologë në Shqipëri? Po është kjo neglizhenca. Neglizhenca, mund të flasim më tepër për brezin e vjetër. Brezi i ri tashmë nuk bën gabime. Gabimet e brezit të ri janë shumë minimale krahasuar me gabimet që ne shohim nga brezi i vjetër. Dhe në këtë fazë që jemi neve, jemi duke rregulluar gabimet e çambër. E brezi më parë edhe të një këtu. Për në qëpër të jere pjesë e kompetinës e shumë revistave, që s'kjo lloj dashurie? Kjo dashurie ka nisur, unë ndoj, dhe më kanë njëra nga gazetarët më shperë, si, është një mikeshe jona, si bla pali ju më shperë që ne spikatin vetë një person dhe e bëjmë personaj. Një të gjë ka ndodhur dhe me mua, kam shumë eftuar për e të parë që isha shumë skeptike dhe vetës, isha shumë emocione, nuk mendoja që do mundja do të flisja në një emision televiziv dhe duke shonë mora guzimin, do lajën e parë, pastaj kisha shumë ftesa nga televizionet të tjera, të cilët më panë rastësisht dhe çdo ka ndodhur janë prej 4 vite e gjysë në përmedia dhe për revista, do më thëmë çdo ditë unë kam ftesa nga media të ndryshme dhe nga gazeta të ndryshme. Nga gazeta të ndryshme. Nga nisëm i neve? Nisëm nga Bukuria, apo nisëm nga formimin i shmetësori e studiacalis? Mendoj që ka ardhur koha, që për momentin, më tej përmisëm nga formimi, sisa nga aparenca. Po, kur janë të dyja, kur janë të dyja është problem. Plotësohet akoma dhe më mirë. Juve e bëni atë jetën interesante dhe vetë. Kudo që vini, lini gjurë, edhe kur vini në Turqi, edhe kur vini në Prishtinë, edhe kur vini në Itali, edhe kur vini kudo, përcimi mesaje dhe fotografi, duke bërë një që edhe revista të remi mas juve, që është kjo dëshirë se kjo do? Ndoshta kjo lidhet pak edhe me shpirtin tim artistik, duke qenë se unë gjatë kohës si mund të lirë edhe pikturoj, jashtë profesionin që është stomatologjia, dhe ndoshta kam atë shpirtin tim që më pëlqen diçka e bukur, jam një tip të përshëshërueshëm, kështu të gjitha këto së bashku. Çfarë pikturoni, ose pse ke pasion për pikturën? Pasionin për pikturën mendoj se është diçka e lindur tek unë, të cilën kam zbuluar që herë që fëmijë, nuk preferoja lojra të ndryshme, preferoja të vizatoja, të njërosja, mjafton të kisha një laps, një letër dhe unë aty shpalosa atë botën time të brëndshme. Kjo erdhi pa kuptuar, ndoshta e kam të pak të trashëguar nga familja ime, nga daja im, dhe zakonisht pikturoj varet nga gjendja emocionale. Nëse unë ndihem e lumtur... Dhe sa pikturat janë bërë deri tani që nga dalin që kishka kurat emocionet të mrekullueshme të shpirtit të? Jam bërja zakonisht shumë, në të panë numër ta nuk i mbaj më në saktësisht, por jam shumë e kujdesshme. Kam shumë të vështirë të dhuroj pikturat e mia, do të jetë një person tepër i dashur për mua që unë t'i bëj një dhuratë, sepse më duket një pjesë e shpirtit tim që unë dua ta kem gjithmonë aty. Dhe kam një arkiv goxha të madh, të cilat i ruaj shumë nga vizatimi im i parë dhe deri. Do ta hapësh një ekspozitë sepse nuk ka momenti që nëse një pikturë nuk e shkon të marrë në mur, që të vijë të japë mendim tjetri, dhe që ashtu të kthehet në komerciale, nuk quhet edhe pikturë, nuk është edhe mirë. Është një nga objektivat e mia, por pak më të vëndshme. Qa, të kuptoj, dhamë, që nuk mundësi financiare gjithmonë vinë hapë se mba shtemë. Jo, vetëm, por besoj që të hapësh një ekspozitë, të kesh diçka për të prezentuar, të jetë diçka e dënjë. Dhe jo, të njësë shumë në vizatimit. Ka më një moment që si da, do në mosë të vetëm kompartim në reviste vetë për vetën e sakë, pra një kosisht jetë edhe një pikturë e sajtë të zërëvën në revistën dhe në gazeta, apo në televizionë. Mendoj, është të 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 kam frikë për arsye sepse unë nuk kam studiuar, nuk kam ndjekur asnjë studim rreth pikturës, diçka është autodidakte, diçka është pasion im, pjesë për pasionin tim dhe nuk e di, ndoshta aty ka shumë gabime të cilët për shembull piktorët e tjerë mund t'i dalojnë dhe mund t'i anatemojnë. Po mos u trembë nga kjo. Cilat janë temat të preferuara të pikturës tënde?
Pra se shtash dhe më për para, gjithë shka vartë në gjëndja ime emocionale shpirtërore. Sa kur njështë... Dhe naturalise, apo je? Më përqen dhe abstrakcioni. Abstrakcioni. Sepse aty unë shpre botën time, është një, dhe më fem, aty brunda ka një mesaj. Në mesajin mund ta shkodoj vetëm unë, që lisi në mesajin të ka vërë dhe unë shkodoj një abstrakcioni. Dhe përsa për këtë pikturës, në më tënë është diçka që është në frëmëzim. Nëse mua më thua tani bëj një pikturë, nuk okay. E bëj dot. Është kur mam zakonisht zakonisht frëmëzimi për pikturuar më vjen natën. Natën. Dhe kur kam qenë e vogël, shpesh herë zgjoheshin prindërit dhe më ngjenin zgjuar orën 3, 4, 6 të mëngjesit. Dhe unë isha duke zgjuar, që një pasion shumë i madh, dhe gjithmonë kam lënë orën të shënuar. Nuk ka përfunduar gjithmonë. I ke dedikuar në një pikturë, në një personazh real? Po, dhe janë shumë të pak tanë, një ose dy. Një ose dy, pa. A që fort është ajo... Dashuria ime, përta, shumë e fartë. Është një pjesë e shpirtit tim. Ini për të gjitha koloret, apo një piktore që dashuron një ngjyrë, se su, po të shikosh në botë, në një mënyrë është tek e verdha, ose tek bota e verdhës, një tjetër është tek bota e të katërs, e blues, së thellë. Juve... Të bare që shmon ka përmbajtja. Gjithmon, por mua më njëfton të kem... Tek muza jo, tek kushtje frizi. Më njëfton të kem 2-3 kolore dhe pastaj me to mund të bësh kombinime të ndryshme. Mund të dali një ngjyrë që nuk mund të përcak të përta, dhe më kanë shkrirja një ngjyrave. Në besër se në mori në klinikës, apo të shpis, apo në shpinë tënde në Elbasan të prindit, i ke varu të këtura. Kam dhëmën time personale të familja ime, të cilën e kam të bëjnë të kranë, është personale, dhe vazhdojnë do t'jetë gjithmonë, edhe përsa nuk e të atje është shkoj vetëm në një atje mund të lexoj mjetën dhe të gjithë emocionet e shumës në pikturë. Në bota ime. Bota ime. Sëpse unë me të prezentoj personalitetin tim, si kurse mund të prezentosh personalitetin me anë të veshjes, mund të më njohë shumë mirë që se ti shef vizatimet apo pikturat e mija. Me që jemi tek veshja, kush të nga të mona se me ka konsultuarës për të veshjë, se ti e ke një larmit të pafume e veshje, një ndani ndjekës tinët në mënyrën më interesante se kujdo tjetër. Faleminderit. Përsaj për këtë veshës, në quaj e spare respekt për vetën, nuk konsultojmë asë këndë, thjeshtë vetë, më ta mundohem që të përshtatëm ambjenteve të sektuar, duke pasur një kod, për shumë që se në një mbrëmi, dhe të përshtatësh veshjes për një mbrëmi, që se e të në një mision, dhe të përmbash seriozitetit, dhe kështu me radhë. Nga këto burojnë të gjitha... Nga këto burojnë, dhe mendoj që është stili, personalisht, nuk duhet të gjykoj vajzat cilat janë të drejtuar drejt markave apo drejt çmimeve të larta, por mua më ka rëndësi fare, mjafton të jetë diçka, shumë më në shkëm, të jetë brenda stilit tim, brenda natyrës time, nuk ka rëndësi marka apo vlera monetare. Duam zonë në Tiranë shkruan një shoqëri mondane, e cila shoqëri e mbrëmjeve të çeti, eventeve, konferencave në fund, ka edhe një ditë fundit që vishet. Por kemi edhe një turm të madh shqiptarësh që veshën çdo lloj gjë në përdasma dhe lyhen deri në fund për çel. Për këtë jo më të për të kreatia që ka çdo person, sepse thamë, si që përmendon, çdo njëri shpet personalitetin, edhe ai person i cili nuk është veshur si pas kodit të duhur, ai atë personalitet ka, dhe më mirë ta pranojmë ashtu si që është, se sa ta gjykojnë për një gjë, sepse në që sa ai bën një veshje tjetër, ai ajo bën një veshje jashtë kornizave të veta, nuk do të prezantojmë dot veten e tij apo veten e saj. Që që mendoj është botë e lirë të vishën së të duar. Më falenderoj që kështë në sotë. Falenderoj që kështë. Të nërruar të lëshikus, si që më studio me modele. Unë duhet të shkëllë me pasarela, me piktore, me mjekën së motologi e së në tarja. Falenderoj të rrëmën. Së në kështë e motë.